I falimderit. Në fakt kisha ndërmend të lexoja një letër të Konicës, të panjohur, për të dhënë një përgjigje atij që Ciceron sprapti Konicën në parlament, por po lexoj një letër tjetër që ja kam drejtuar Ursulës, zonjës von der Leyen. E dashur Ursul, mirë se të vini nesër në një ditë historike për shqiptarët. Mirë se të vini nesër, por dhe atëherë, kur Shqipëria të jetë Europë politike dhe unë mund të mos jem as këtu dhe as gjithë. Për te i mikpritjes me reminiscenca kanonore, për cilën kemi arsye të krenohemi, ne dim se nuk vini vetëm ju fizikisht, por vini ide tuaja. Edhe ajo optimizëm që dikur e barte, edhe pse me naivitet, Candidi Volterit në shëtitjen e gjatë në për Europë, duke bërë thirrje se duhet ta kultivojmë kopshtin tonë. Idejt e dizenjuan Europën, idejt e ngritën Europën, idejt do ta mbajnë Europën, idejt e atyre njerëzve të mëdhej, që prej probabilitetit më së shumti vinë nga popujt të mëdhej, dhe ne nuk hyjmë aty. Kjo nuk na dëshpëron. Kemi patur dhe ne njerëz të mëdhej, prej të cilëve jemi ende në këmbë, të cilët na kanë këshilluar si ta ruajmë identitetin, si të jemi një edhe pas skizmash të mëdha si shqiptar kësajane dhe asajane të kufirit kurrojnë shqiptarët nëpër Ballkan. Asnjëherë nuk kemi qenë më të fortë edhe më bashkë si shqiptar. Aq sa ju kemi vënë në punë të na futni një a dy shtete në Europë, të ndarë apo bashkë. Në hall jeni, por kam ndjesinë se edhe ne do ta zgjidhim edhe më shpejt se zgjidhja politike që mund të vijë nga idet e ndimtarve, sepse do ta zgjidh ora e shqiptarve. Ju do t'ju duhet vetëm ta protokolloni ndreqjen e saj që botërisht, ndreqjen e saj që botërisht është quajtur si skizma europiane e shqiptarve. Ne nuk do të bëjmë në këtë histori europiane as si trafik moral, as politik, as njerëzor, as patriotik. Sikur se Volteri që ju përmenda më lartë, edhe ne, kur të na hapni portën, do themi në doganën tuaj ato që tha Volteri tek hynti, fshehu razi në Francë, kam kontraband vetëm personin tim, pra trupin dhe shpirtin tim. Për ju dhe kolegët tuaj, samiti nesër më është në rutinën e punës suaj për të bërë një Europë më të bukur, dhe ne na mbetet vetëm të përligjem atë që ju e dini, se ne jemi ndër kombet më pro-europian, të mbetur jashtë këtij dheu politik që quhet Europë, sepse gjeografikisht, moralisht, ideologjikisht, edhe në përmbushje të gjitha paradigmave që ka shpikur njeriu, ne jemi europian. Unë që ju shkruaj, jam mes njerëzve më pak politik që ka ky parlament. Por s'ka mërisht e angazhuar politikisht me përgjegjësinë që kam në të gjithë vektorët e jetësime. Jo se jam apolitike, jo se nuk dua të jem apo më detyrojmë të mos jem. Jo, thjesht kam kuptuar se në këtë Shqipëri e kam hasur shpesh, shumë shpesh atë të cilën Machiavelli e la në sigurinë me sigurinë klinike se politika nuk ka lidhje me moralin. Në këtë parlament ndonjëherë nuk bëhet politik, por retorik. E kam fjalën, nuk bëhet politik e mirë që sjell begati për qytetarët e vet. Qytetari në këtë vend ndonjëherë është send, Ursul, është numër amze, është dosje pluhërosur, gjykate, është orendi për demokracinë, një votë e konvertuar në para, jo bashkëpunëtor i demokracisë, jo bashkëpunëtor i politikës për të bërë Shqipërinë më të mirë. Po t'i them këto sot, por nesër mund të akuzohem se për e shaj Shqipërinë në gjuhën huaj. A është më mirë të shaj unë në gjuhën huaj apo të hesht kur i vjedh shqiptarët, kur i vjedhin shqiptarët? Ata që shfaqen ndonjëherë si shteti shqiptarëve, si qeveritarë shqiptar janë shtet pushteti i ardhur me vjedhje votash dhe që drejton me vjedhje vullnetësh çdo ditë. Këtë vraj anti-europiane do të na duhet ta shërojmë e ta bëjmë europiane. Mua që po ju flas, ma kujtojnë shpesh që jam grua, pra që jam me dobët, që jam më e pamundur. Kjo sepse një ndër tre gra në këtë vend dhunohet dhe nuk mbrohet aq sa duhet nga shteti. Ti ja hapësh kafkën një gruaje këtu, është zeja më shpesht e shitoreve tona morale. Ju keni vendosur të flisni për emigrimin dhe mundësinë e kthimit të shqiptarëve që ikin përdit nga sytkëmbët. Plot 1 milion shqiptarë e braktisën adheun e tyre në 10 vitet e fundit, me letra e pa letra. E pra, erozion më të madh demografik, kjo Shqipëri nuk ka parë në 3 dekadat e fundit. Por të ikurit e din, ju nuk keni shtruar flokse për të ngrohë këmbët, por ofroni politikat e vendeve tuja që garantojnë siguri, së paku dinjitet të thjesht njerëzor. Ky është ankth anti-europian që na duhet ta shërojmë. Ju do të flisni për terrorizmin, për sigurinë, për shtetin, por ju duhet të më ndihmoni mua të parën të shlirohem nga patronazhisti im dhe 1,5 milion shqiptar të tenj për të vendosur për qeverisjen e tyre, të shlirohen nga paranoja e patronazhistëve të tyre, nga imitusit më të tmerrshëm
të një aparati që kontrolloi frymën e këtij populli për gati gjysmë shekulli. Ju do të flisni për terrorizmin, për hidhni syt nga avioni të shihni terrorin territorial të tokës sonë, helmimin që i bëjmë atë dheut, pa ligje urbanistike, pa dhimbje mjedisore, pa kurfash shqytimi për detyrime ndaj brezave. Bëni një gjiro në qendër dhe shihni se si ndragheta na bën sehir nga katet e larta të kullave tona nacionaliste. Ju do të flisni për luftën në Ukrainë, për këta e përdorën luftën për të ngritur borde antiligjore, për të ngritur çmimin e naftës dhe për të kërcënuar qytetarët shqiptar për ngritjen e çmimit të energjisë elektrike, për të mos folur për ujin, edhe pse Shqipëria është një nga vendet më të bekuara për burime hidrike në Ballkan. Flisni ju lutem për lirinë e medias, sepse aty jemi në bisht të historisë. Për gazetarët e keq trajtuar, e keq paguar, të pambrojtur, të fyer me argalisje pushtetarësh, të cilët në këta 30 vjet nuk dhan kurrë llogari. E pra dje, një ditë para së vijë ti, u shem turpshëm një resurs turistik, u shem njëra këmbë urës ku mbahej një grup i njohur mediatik shqiptar, vetëm se nuk hedh sheqer në sazet e përditshme qeveritare. Dhe madje, qeveria po e përdor tamtamet e ardhjes tuaj për të ulur efektin e këtij turpi qeveritar. As ligje, as rregulla, as gjykat nuk ndihmon të qetësojnë malcimet tona anti-europiane të këtij lloji. Po e mbyll këtu, duke kujtuar shprehjen e Martin Luther Kingut, se ne nuk e bëjmë historinë, por jemi të bërë nga historia. Dhe kjo mbase është piskama me cilën dua të ftoj edhe kolegët e mi sonte. Eja ne të bëjmë histori, por të bëhemi nga historia. Eja ne të mos bëjmë histori, por të bëhemi nga historia, që të kujtohemi për mirë nga historia.